Hopa, hopa, hopa. Kur shkon, shkon. Dulëm pi krizës, trunë të gjithën. Qëtë, mashallah, qëtë kënë, ej. Pa që me ku është kjo? Mustafa Azizi, Rruga 101 pa numër Tetovë. Hej, e be Mustafa, po qëtë e pas këllën dhe gjallë. Përshëndetje miq të nderuar. Jemi drejt për drejt me valët e Radio Bletës 101 MHz. Si gjithmonë, edhe kësaj Radio Bleta është në dispozicionin tuaj për dëshirat tuaja muzikore. Valla, valla, e kur e don, e don. Ama... Ha. Aha. Nga regjia më konfirmojnë se kemi një dëgjues, alo urdhroni. Alo, Radio Bleta? Përshëndetje zotri, keni ndonjë dëshirë muzikore? O, sot unë jam njeri më i lumtur në botë, bo vllej. O, po kjo është gjëja më fantastike që mund të dëgjoj këtu për sonte. Jeni fejuar, jeni martuar, ju ka lindur ndonjë vajzë, djalë apo çka është puna? Jo be jo, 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 kum gjetë një kuletër me 1000 euro në plus brenda kishte 24.000 denare, vëlle. Po kjo është gjë fantastike, kjo është e mrekullueshme, kjo është e paparë, zotri. Dhe tani kishte në atë kuletrën tuaj ndonjë dokumentacion apo diçka të tillë. Aha, kishte një, kishte një, një letërnjoftim atë me emrin Mustafa Azizi, Shkruante rruga 101 pa numër Tetovë. E pra, shumë mirë zotri që e treguat këtë informatë. Tani, çka dëshironi nga ne që të bëjmë? Ej, dojsha ta përshëndes këtë Mustafën me një kengë, erdhi gurbetçari pi gurbeti. Milioneri kardh pi gurbeti, hej.